95% e antarësisë socialiste kanë votuar për rikonfirmimin e mandatit të kryetarit Edi Rama në krye të partisë, ndërsa ju drejtuan kutive të votimit në referendumin për këtë çështje, 84% e mbi 81.000 antarëve të kësaj force politike. Këto të dhëna zyrtare u bën publike nga sekretari organizativ i PS-s Blendi Klosi. 84% e antarësisë partisë ushtruan të drejtën e votës në një proces transparent dhe të monitoruar nga mediat dhe kushdo i interesuar për të. Kjo dëshmoj se përveç se forca më demokratike në vend, Partia Socialiste është partia më organizuar në Shqipëri. Mbi 95% e antarësisë votoi për të konsideruar të rinovuar automatikisht mandatin e kryetarit partisë, kur partia fiton dhe partia është në qeveri. Klosi i bën thirrje dhe Partisë Demokratike të ndjek të njëjtën rrugë demokratike të proceseve të brendshme zgjedhore. Ftoi Partinë Demokratike të kryejë një herë zgjedhje të rregullta brenda radhëve të saj, transparente, ashtu siç Partia Socialiste ka vite që zhvillon deklaratat për monitorim të listave apo kontroll për tyre janë shpike vetëm të PD-s, siç ndodhi në gjasme garën e tyre për kryetar të kësaj partie. Ndërsa një ditë më parë Antarësia Socialiste ju drejtua kutive të votimit në referendumin për rikonfirmimin e kryetarit të partisë, nëse është edhe kryeministër, sot në Selin Roz, gjithçka ishte në respekt të plot të ditës së pushimit, duke mos patur asnjë lëvizje.